topik tjerë se derdhur në stërvitjen më të madhe të ushtrisë shqiptare, Albania Lion, është përblyer plotësisht, pasi NATO për herë të parë ka certifikuar 1000 ushtarak me aftësi të plota luftarake sipas standardeve të aleancës. Grup batalioni këmbësor i Seletut certifikua si i gatshëm për luftë nën monitorimin e ekspertëve të NATO-s, që ndoqën stërvitjen trejavore në poligonin e Bizës, si dhe në disa baza të tjera në bregdetin tonë. Në ditën e fundit të stërvitjes, Ministria e Mbrojtjes duke u drejtuar 1200 ushtarakëve që morën pjesë në stërvitje në poligonin e Bizës, tha se forcat armatosura kanë shënuar një pikëkthese me këtë certifikim, që ndodh për herë të parë në këto përmasa. Tashmë, objektivi është modernizimi i plot i strukturave të ushtrisë sonë. Mund themi se sot jemi më të barabartë me zbarabartëve. Mund ta quajmë këtë hop cilësor një eveniment historik në marrëdhëniet tona me Aleancën, marrëdhëniet tona me NATO-n. Progresi është shumë i prekshëm. Fal shëmbullit dhe kontributit tuaj, edhe nga sot, simboli i Shqiponjës në uniformat tona do të jetë edhe më prezent, edhe më shpresdhënës për gjithë. Certifikimi merituar i marrë në fund të stërvitjes Albanian Lion, i gatshëm për luftë, shënon përmbushjen e pjesës më të rëndësishme të detyrave tona të shtëpisë dhe detyrimeve të paketës së objektivave të kapaciteteve të vendit tonë ndaj aleancës. Grupi batalioni këmbësor i Seletit gjatë stërvitjes certifikuese performoi profesionalisht disa skenar të bazuar në doktrinat e aleancës. Grupi ekspertëve të NATO-s testoi kapacitetet tona operacionale si dhe aftësitë profesionale të ushtarakëve në fushën e luftimit.